Tani do të shkojmë të vizitojmë parlamentin hungarez, por përpara se të shkojmë atje do të ndalemi edhe tek Muzeu i Këpucëve. Këpucët në Danub, një instalacion arti që përkujton viktimat hebreje të luftës së dytë botërore. Parlamenti në Budapest, në Hungari, është funksional dhe është selia e Asamblesë Kombëtare të Hungarisë. Është një nga ndërtesat më të mëdha dhe më të bukura parlamentare në botë, e ndërtuar në stilin neogotik midis viteve 1885-1904. Parlamenti hungarez përdoret për mbledhjet legjislative, por gjithashtu është edhe një atraksion i hapur turistik për turist nga e gjithë bota.